Ndryshohen shefat e shërbimeve në qendrën më të madhe spitalore në vend në QSUT. Në bazë të ligjit të arsimit të lartë, zhvillohen konkurse dhe teste për ata që do të drejtojnë shërbime shëndetësore, sipas një bordi të drejtuar nga Ministri i Shëndetësisë Vangel Tavo me anëtar të komisionit nga Fakulteti i Mjekësisë, Instituti i Sigurimeve të Kujdesit Shëndetësor dhe mjek. Kjo listë do t'i kalojë ditën e njëjtë e Fakultetit të Mjekësisë, ku shefat e shërbimeve do të jenë edhe pedagog në këtë fakultet. Disa nga ndryshimet e ndodhura në shërbimet e QSUT-s pas përfundimit të konkursit janë: Pëllum Pipero, i cili mban edhe postin e drejtorit të politikave në Ministrinë e Shëndetësisë, do të emërohet shefi i shërbimit të infektivit, i cili aktualisht drejtohet nga mjeku Dimitër Kraja. Ish ministrja e Shëndetësisë Anila Godo do të jetë drejtuesja e shërbimit të sëmundjeve ngjitse në pediatrinë e përgjithshme, shërbim ky që drejtohet nga Elif Hoto. Mjeku Agim Sallako do të mbetet në krye të shërbimit të onkologjist në QSUT, ndërsa shërbimi i ORL-s do të drejtohet nga mjeku Besim Boçi, ndërsa shefi i shërbimit të sëmundjeve pneumonare, pneumologji 3 në sanatorium do të jetë mjeku Hasan Afizi. E gjithë lista zyrtare e ndryshimeve do të publikohet pas disa ditëve për të gjitha shërbimet në të cilët do të kenë ndryshime. Sipas ligjit të ri, në këtë rast bordi zgjedh drejtuesit që kanë fituar në këtë konkurs, duke marrë si kriter kyç kandidatët që kanë eksperiencë dhe aftësi. Në rast se një drejtues mbush moshën e pensionit, ai nuk ka më të drejtë të jetë shef shërbimi dhe automatikisht do të rihapet konkursi për personin tjetër, i cili do të zvendësojë dhe do të drejtojë këtë post.